Administrata Trump propozon shifrën më të ulët historike të refugjatëve që do të pranohen në Shtetet e Bashkuara vitin e ardhshëm. Rusia dhe Turqia zhvillojnë bisedime për blerjen e mundshme nga Ankaraja të avionëve luftarak rus, me gjithë kundërshtitë e Washingtonit për blerjen pa kohë më parë të sistemeve ruse të mbrojtjes raketore. Organizata e Kombeve të Bashkuara nis hetimin për vrasje dhe torturat në Venezuelë. Me mbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni në Shqipëri janë sekuestruar 137 kg kokain, do të flasim rreth vizitës së planifikuar të sekretarit amerikan të shtetit Mike Pompeo ndër të tjera në Maltëzi dhe Maqedoninë e Veriut, ndërkohë në cikli intervistave që Zëri i Amerikës po zhvillon me kandidatët e subjekteve kryesore politike për postin e kryeministrit të Kosovës në kuadër të zgjedhjeve të 6 shtetorit. Sot do të ndiqni intervistën me kryetarin e Partisë Demokratike, Kadri Veseli. Administrata Trump ka propozuar që të pranojë vitin e ardhshëm një numër total prej 18.000 refugjatësh, njoftoi Departamenti i Shtetit. Kjo shifër, nëse bëhet realitet, do të ishte numri më i ulët i refugjatëve të pranuar zyrtarisht në historinë e Shteteve të Bashkuara. Dhe viti 2020 do të ishte i treti vit radhazi me uljen më të ndjeshme në numrin e refugjatëve që pranojnë Shtetet e Bashkuara. Për momentin shifrat janë thjesht propozime. Shifrat përfundimtare pritet të njoftohet javën e ardhshme pas konsultimeve me Kongresin, tha një zyrtar i lartë i administratës në komentet për gazetarët. Në vitin fiskal 2018, refugjatët që do të pranoheshin kishin një numër tavan deri në 45.000 vetë, por u pranuan vetëm 22.491 refugjatë. Në vitin fiskal 2019, tavani ul në 30.000 refugjatë dhe Shtetet e Bashkuara janë pranë shifrës maksimale, pasi kanë pranuar deri më tash 29.972 refugjatë, sipas të dhënave të Departamentit të Shtetit. Përpara zgjedhjes së zotit Trump, shifra maksimale për pranime ishte 60 deri në 70.000 që nga fillimi i programit në vitin 1980. Drejtori në detyrë i zbulimit kombëtar, Joseph Murray, u tha ligjvënësve amerikanë se ai veproi në mënyrë të ligjshme kur bllokoi fillimisht publikimin e një raporti të një informatori tashmë në qendër të hetimeve për fillimin e procedurave të shkarkimit të presidentit. Dëshmia e zotit Maguire erdhi ndërsa është publikuar teksti i ankesës së informatorit që përshkruan shqetësimin që presidenti Donald Trump kërkoi ndihmën e presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky gjatë një bisede telefonike për të hetuar një rival politik. Materiali në vazhdim na njeh me hapat e ardhshëm të hetimeve në Kongres. Pyetje të reja për presidentin Trump, ndërsa publiku amerikan pati rastin të shohë ankesën e informatorit ku përshkruan një numër shqetësimesh për telefonatën e presidentit me homologun Ukrainës, përfshi akuzat se zyrtar të Shtëpisë së Bardhë mbuluan detajet. Në ankesë thuhet se Shtëpia e Bardhë u përpoq të bllokojë të gjitha regjistrimet e thirrjes, veçanërisht zbardhjen fjalë për fjalë. Kjo edhe arsyen informatorit të besoj se ata Shtëpia e Bardhë e kanë kuptuar gravitetin e asaj që përmbante ajo thirrje. Demokratët e dhomës përfaqësuesve kishin kërcënuar ta çonin në gjykat zyrtarin më të lartë të zbulimit të vendit për të marrë ankesën e informatorit. Me ligj, ankesa e informatorit e cila nxori në dritë këtë shkelje duhet ishte paraqitur para këtij komisioni javë më parë nga ju, zoti drejtor. Dhe kjo nuk ndodhi. Joseph Maguire tha se kishte respektuar të drejtat ligjore të presidencës në një situatë të pashembullt. Ne u këshilluam se shumica e informacionit në ankesë në të vërtetë përfitonte nga privilegji ekzekutiv, një privilegj që unë nuk kam autorizimin ta anashkaloj. Për këtë arsye ne nuk ishim në gjendje të ndanim menjëherë detajet. Zoti Maguire pranoi se informatori ishte i besueshëm dhe veproi siç duhet, por nuk pranoi të adresojë shqetësimet e veprimeve të presidentit. A bisedove me presidentin rreth kësaj ankese? Bisedat e mia me presidentin janë konfidenciale pasi jam drejtori i zbulimit kombëtar dhe do të ishte e papërshtatshme për mua pasi do të shkatronte marrëdhënien time me presidentin dhe çështjet e zbulimit të bëj të ditura bisedat e mia me presidentin e Shteteve të Bashkuara. Presidenti Trump e hodhi poshtë ankesën si një lëvizje politike. Demokratët do të humbasin zgjedhjet dhe e din këtë. Kjo është arsye e kësaj lëvizje.
një pikpamje që mbështetet nga republikanët në Kongres. What in this case rises to impeachment? Çfarë ka këtu për të fajsuar? Presidenti amerikan pati një bisedë me udhëheqin e një vendi tjetër. Asnjëherë më parë një presidenti nuk i është dashur të bëjë publike bisedat e tij. Por ankesa ishte e mjaftueshme për të shtyrë demokratët e dhomës përfaqësuesve të fillojnë hetimin për procedurat e skarkimit. Informatori na ka dhënë një urdhër fyes për hetimin ton. Hetime që mund të çojnë në një votim në dhomën e përfaqësuesve për shkarkimin e presidentit. Ka disa në partinë tonë që mendojnë le të fillojmë procesin e shkarkimit. Jo, ne duhet të hetojmë fillimisht për të siguruar faktet. Nuk ka pse të nxitohemi për gjykim kur në fakt në një farë mënyre ne jemi juria. Shumë demokratë dhomës përfaqësuesve thonë se duan që hetimi të kryhet deri në fund të vitit përpara se zgjedhjet presidenciale të 2020-s të fillojnë plotësisht shkurtin e ardhshëm. Rusia dhe Turqia po zhvillojnë bisedime për blerjen e mundshme nga Ankaraja të avionëve luftarak rus Sukhoi 35, njoftimi u bë sot nga agjencia ruse e lajmeve RIA. Duke ju referuar një zyrtari të lartë rus, RIA njofton se është shumë herët ende të flitet për një marrëveshje konkrete mbi këtë çështje. Blerja e sistemeve ruse të mbrojtjes raketore S-400 nga Turqia është bërë shkak për mosmarrëveshje me Shtetet e Bashkuara. Washingtoni thotë se S-400 nuk përputhen me sistemet e mbrojtjes të NATO-s dhe paraqesin kërcënim për avionët luftarak F-35 prodhuara nga kompania amerikane Lockheed Martin. Megjithëse Shtetet e Bashkuara e përjashtuan Turqinë nga programi për prodhimin e avionëve F-35 për shkak të blerjes së sistemeve S-400, kjo nuk duket ketë shqetësuar Ankaran. Irani lejoi sot lundrimin e anijes cistern Stena Impero me flamur britanik e konfiskuar nga Teherani në muajin korrik. Anija u ndalua nga roja revolucionare iraniane në ngushticën e Hormuzit me pretendimin se kishte shkelur marrëveshje detare. Ngjarja ndodhi 2 javë pasi Britania kishte ndaluar një anije cistern iraniane pranë territorit të Gibraltarit, të cilin e lëshoi më pas në muajin gusht. Të mërkurën, Ministria e Jashtme e Iranit pati njoftuar se me gjithë miratimin e një urdhri për të lejuar anijen britanike që të lundrojë, hetimet do të vazhdojnë. Pronari i anijes tha se nuk kishte negociuar me autoritetet iraniane dhe se nuk kishte në dijeni të ndonjë akuzë zyrtare kundër ekuipazhit apo kompanisë. Në Tiranë, policia shqiptare dhe prokuroria e krimeve të rënda njoftuan sot realizimin e një operacioni të zhvilluar në bashkëpunim me autoritetet greke dhe në koordinim me zyrën e DEA-s amerikane në Athinë, në përfundim të cilit janë sekuestruar 137 kg kokainë. Hetimet për këtë rast kanë nisur që në muajin gusht dhe siç shpjegoi dhe drejtori i përgjithshëm i policisë shqiptare, Ardi Veliu, gjatë kësaj periudhe janë realizuar disa takime operacionale me palën greke dhe zyrën e DEA-s. Kokaina ishte nisur nga Ekuadori, e fsheu në kontenier me banane, në një anije e cila përpara se të mbrinte në portin e Durrësit, pati një ndalesë tranzit në portin grek të Pireut. Autoritetet shqiptare organizuan dorëzimin e kontrolluar, një teknik hetimi që ka pasur si qëllim zbulimin e porotësitësve të drogës. Fal kësaj procedure u zbulua një nga punojësit e sigurisë në portin e Durrësit, Ardian Bega, dhe një tjetër person, Altin Milhis Haka, të cilët u kapën në një nga kontenierët e mbritur në Durrës, duke tërhequr prej andej një sasi të ngarkesës së drogës. Ata u kapën ndërsa po bënin transportin e saj. Në kërkim është shpallur dhe një person i tretë, Gentian Malindi, pronar një peshkaregje dhe me precedent të mëparshëm penal, i cili arriti të shpëtonte pasi kuptoi kurthin e ngritur nga policia, e cila kishte zëvendësuar drogën me miell orizi. Sekretari Amerikan Shtetit Michael Pompeo do të vizitojë javën e ardhshme Italinë, Vatikanin, Malin e Zi, Maqedoninë e Veriut dhe Greqinë. Një zyrtar i lartë i Departamentit të Shtetit tha se këto vizita do ta vinin theksin tek angazhimi i Shteteve të Bashkuar në NATO dhe tek dëshira e Washingtonit për zgjerim. Ai tha se do të ishte një sinjal mbështetës për Malin e Zi si vend i ri antar dhe për Maqedoninë e Veriut, rruga e së cilës është tashmë e hapur për antarësim. I pyetur nga zëri i Amerikës se pse sekretari i Shtetit nuk po shkon në Shqipëri, zyrtari tha se arsyeja është thjesht se zoti Pompeo po shkon tek vendet e sapo antarësuara në NATO. Megjithëse vizita nuk ka për synim bisedimet Kosovë-Serbi, zyrtari tha se emërimi i zëvendës ndihmës sekretarit të Shtetit Matthew Palmer,
Si dërguari i posaçëm për Ballkanin tregon angazhimin e Shteteve të Bashkuara për zgjidhjen e problemeve në rajon. Ai do të jetë në gjendje të theksojë mbështetjen tonë për një zgjidhje të çështjeve, përfshir ato mes Serbisë dhe Kosovës, tha ai rreth vizitës së zotit Pompeo. Më 6 shtator në Kosovë mbahen zgjedhjet e parakohshme parlamentare, gjithsej 25 subjekte politike të gjitha forcave janë regjistruar për të marrë pjesë në këto zgjedhje. Zëri i Amerikës po zhvillon një sër intervistësh tash me kandidatët e subjekteve kryesore politike për postin e kryeministrit të vendit. Në një intervistë me korrespondentin tonë në Prishtinë, Leonat Sheu, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli thotë se lufta kundër korrupsionit dhe forcimi i lidhjeve me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian janë garanci për zhvillimin ekonomik, qëndrueshmërinë politike dhe sovranitetin e Kosovës. Zoti Veseli, ju po kandidoni kësaj radhe për kryeministër të vendit. Përse duhet qytetarët e Kosovës të votojnë për ju? Jam i vetmi që ofroj projekt konkret, me vendimarrje konkrete, projektit që ka të bëjë në luftën kundër korrupsionit dhe nepotizmit, ka marrë vendime drejt për drejt, qysh para se të fillonte kjo fushatë elektorale, në njëjtën kohë projekti i cili është ekonomik, për një të ardhme më të mirë euroatlantike të Kosovës, për një ekonomi dijes, ekonomi të qëndrueshme, të inovacionit, me përkraje konkrete, platform konkrete, programore, për rinin, për pensionistët, për fermerët, për ndërmarrësit, për gjitha kategoritë e shoqërisë tonë, për një projekt pashtu politika sociale aktive dhe natyrisht për një projekt i cili Kosovën e bën më të afërt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, një koalicion i cili është i qytetarëve me Partinë Demokratike të Kosovës integrimit, dhe jo një koalicion i cili është i konfrontimit dhe izolimit, cili mund të jetë një opcion tjetër alternativ. Zoti Veseli, ju keni në këtë fushat përmendur shumë luftën kundër korrupsionit dhe nepotizmit. Si do të veproni? Si do të luftoni këtë dokuri? Unë nuk kam përmendur, por unë kam vepruar drejt për drejt, konkretisht, me vendimarrje. Unë kam ndërtuar një standard, cilin bjen keq që parti tjera politike nuk e kam përkrahur. Por, ai tani është një standard, i cili i ka edhe masat konkrete, që nga byroja kundër antikorrupsion, e cila do të luftojë në mënyrë aktive çështjet e korrupsionit dhe nepotizmit, pastaj ligji kundër nepotizmit, pastaj komisioni parlamentar i cili do të jetë i udhëhequr nga opozita pikërisht çështjet të cilat kanë me afera korruptive, legalizimet, do të thotë është një varg masash, cilat janë konkrete në luftën kundër korrupsionit dhe nepotizmit, jo fjalë. Vendime konkrete standard, përmes cilave unë mendoj, në fakt, t'i hapi një perspektiv ekonomisë konkurencës, ekonomisë dijes, inovacionit, prodhimit dhe punësimit qëndrueshëm, perspektiv trime dhe trejave tona. Nuk ka rrugë mes, ka rrugë veprime konkrete, luftë pa kompromis kundër korrupsionit dhe nepotizmit dhe hapja perspektives për rinin në ekonominë e dijes. Zoti Veseli, partitë politike ju kritikojnë ju se Partinë Demokratike Kosovës që përgjigjen kryesore për korrupsionin në Kosovë. Si ju përgjigjen e akuzave të tilla? Ju përgjigjem duhet të merrem me probleme të cilat janë aktualisht në Kosovë. Me probleme të cilat janë reale, korrupsioni, papunësia, integrimi, konfrontimi me SBA-n, me Bashkimin Evropian, i politike cila e pameshme e disa nga oponentet e mi, konfrontimi edhe me ne, Partinë Demokratike të Kosovës. Na duhet me qenë sa ma afër njëri tjetrit, sa ma bashkë, për një koncept edhe vizion i cili është euroatlantik, për një koncept i cili po ripërsëris prap, është për Kosovë pa korrupsion, standard, jo fjalë, veprime konkrete, edhe për një Kosovë e cila është e zhvilluar ekonomikisht. Njerëz po dojnë punë, njerëz po dojnë shanset barabarta, njerëz nuk po dojnë padrejsi, njerëz nuk po dojnë me pas konfrontim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në perëndimore tonë evropian. Kjo është edhe tek e fundit politika ime, por ata kanë zgjidhur rrugën që të konfrontohen me ne. Unë s'kam çfarë bëj. Ju po përmendi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a janë rrezikuar marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës posaçërisht pas zhvendosjes së tarifas ndaj mallrave serbe? Nuk ka të bëjë me çështjen e zhvendosjes së tarifës. Ka të bëjë me një proces kur një kast të caktuar politike në Kosovë po e promovon një politikë në një ashtu quajtur sovranitet, një pavarësi e cila në fakt po na kalon në izolim. Po e dobëson pikërisht sovranitetin dhe pavarësinë tonë. Ne kemi një praktike cila është shumë e mirë. Koalicioni, afërsia shumë e madhe me perëndimorët, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe perëndimorët tonë evropian, i krijon garancë Kosovës zhvillimin ekonomik.
në stabilitetin politik, në stabilitetin edhe rrugën e sovranitetit. Do të thotë këto janë strategji cilat janë politika të mia kombëtare cilat unë i promovoj edhe cilat duhet shkon Kosova. Tash merreni me mend, a është më e mirë një koalicion i cili është për Evropën euroatlantike, shumë afër me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për ekonomi dijes, prodhimit, apo një koalicion i konfrontimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku sovraniteti i fortë aty? Cili sovranitet? Ku është ekonomia e fortë? Nuk investohet në një vend ku nuk ka stabilitet, ku nuk ka perspektiv të mirë për qytetarët, ku ka konfrontim. Kjo është do të me nalë konfrontimet brenda, do të më orientu nga politikat aktive ekonomike, edhe për mu edhe Partinë Demokratike të Kosovës, kjo me qenë standardi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë partnerët tonë përjetshëm, strategjik me cilët komi fuqizu edhe ma shumë Kosovën. Bashkimi Evropian o prioritet numër 1 nacional për të integruar, ekonomia dhe deformime cilat janë. Kush komi ju shpall luft këtyre, ne duhet standard, jo fjalë, luftën kundër korrupsionit dhe nepotizmit. Do të vëseli Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian kanë kërkuar vazhdimisht largimin ose pezullimin e tarifave ndaj mallrave serbe në mënyrë që të ripërtrirën bisedimet. Çfarë do të veproni ju nëse bëheni kryeministri i vendit? Është pikërisht ai projekt i cili deri më tani sot dëgjoj kemi humbur disa muaj. 7 muaj. Është projekti i reciprocitetit. E kam dorëzuar, jam falenderues nga përqendrimin e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çdo veprim cilin do ta bëj, do të jetë në interes të dhëut tim, kombit tim, e aty e shoh Shtetin e Bashkuara të Amerikës afër, bashkë me ne. Kjo është ai që nga Shtetet e Bashkuara reciprociteti? Unë e kam dorëzuar një dokument, e kemi pasur çështjen e suspendimit 120 ditësh dhe reciprocitetin edhe aty do të jem. Por nuk ka pasur nevojë të vim deri te kjo situatë fare. Ne na duhet Kosova shtet i pavarur sovran. Po Kosova shtet i pavarur sovran i zhvillum, komo bë vetëm këtë rrugën të cilën ne duhet jemi gjithë bashkarisht, po e përkrajnë shumë qytetarët e vendit tim, jam tepër i lumtur, a Shtetet e Bashkuara të Amerikës sa më afër, sa më ngushtë partneritetin. Zoti Veseli, si prezident të vazhdojmë bisedimet dhe kur mund të arrihet një marrëveshje përfundimtare me Serbinë? Po sa të kryen këto zgjedhje, konstituohet parlamenti, unë do t'i drejtohem Kuvendit të Republikës Kosovës dhe qëndrimi im do t'jetë së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më konkretisht, unë nuk i friksohem asnjë ballavaçimi me Serbi, njët nuk i kam friksuar, e di saksisht që ai duhet kombit tim edhe vendit tim në dialogun me Serbi, është ulsja në organizatën e Kombeve të Bashkuara, nuk ka alternativë tjetër, nuk ka negocim tjetër, për aq sa na do të jemi shumë gjeneros në drejtat e serbe, por do të kërkojmë edhe shqiptarë, vëllezërit tanë, motrat tona, Preshevë, Medvegjë, Bujanovc, reciprocikisht respektohen. Është përmendur shpesh që Kosova ndoshta duhet të sakrifikojë diçka për të arritur një marrëveshje me Serbinë. Si e shihni ju këtë sakrificë? Sakrificë është e mjaftueshme ajo çfarë kemi dhënën deri me arritjen e lirisë. Sakrifica e mjaftueshme është këto të cilat i bëjmë secilën ditë më ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do ta fitojmë ulsen në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Kjo do të jetë sakrifica edhe për shqiptarët, Preshevë, Medvegjë, Bujanovc, ata duhet i respektojnë shteti serb si i respektojmë ne qytetarët serb në Kosovë. Zoti Veseli, një pyetje të fundit, me kënd do të bashkëpunoni pas zgjedhjeve, duke ditur që asnjë parti nuk mund të fitojë shumicën, ose kënd e përjashtoni? Do ta përjashtoj gjithë ata cilët e rrezikojnë sovranitetin e Kosovës edhe janë të korruptuar. Ky do të jetë një standard, cilën do të shkojë deri në fund. Njerëz që janë të korruptuar nuk kanë me pas vend në asnjë institucion të Republikës Kosovës. Mbanë mend, nuk po flas vetëm për institucione qendrore, edhe në institucione lokale. Do të shkojë këtij projekti deri në fund. Orientimi është nga ekonomia, orientimi është nga rinia, nga njerëz që punojnë me dircën e ballit tyre, natyrisht, strategjikisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta forcoj shumë më shumë miqsinë. Do ta kthej nivelin e 1999 kur kemi fituar lirinë, për arsye se ky partneritet është shumë domethënës për jetën e qytetarëve tonë. Zoti Veseli, faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit ju.
Më shumë se gjysmë shekulli më parë, një grup portorikanësh u vendosën në riding të Pensilvanisë për të punuar në fermat e kërpudhave, që nga ajo kohë popullata hispanike e zonës së shëritur shumë dhe tani përbën 65% të numrit total të banorëve. Ky raport, ku grupi hispanik përbën shumicën, po analizohet me vëmendje nga politologët, pasi është elektorati kyç në një shtet pavendosur që konsiderohet i domosdoshëm përfitore nga të dyja partitë. Nga kodra ku ndodhet pagoda 100 vjeçare e qytetit, Riding duket si një qytet i fjetër, ku prej vitesh është harruar begatia e dikurshme, po kur hyn në rrugët e qytetit sheh një komunitet plot gjallëri. Qyteza Riding e Pensilvanisë po zhvillon paradën dhe festivalin e parë portorikan, një shenjë e ndikimit në rritje të banorëve që u vendosën këtu nga Porto Rico. Por ky ndikim nuk është bërë ende politik. Johani Cepeda Freitas, pronare e një restoranti në Riding, është e vetmja hispanike në Këshillin Bashkiak me 6 anëtar dhe thotë se është dashur shumë për të informuar komunitetin për ndikimin e tyre në rritje. Njerëzit ndihen të izoluar, u dukej sikur vota e tyre nuk ka vlerë, nuk ka fuqi. Nën presidenti i Këshillit Arsimor të qytetit, Edi Moran, po garon për të bërë kryebashkiaku i parë latin i qytetit. Ai beson se energjia politike në këtë qytet do të ndihet në shkallë kombëtare. Mendoj se viti i ardhshëm do të jetë shumë i rëndësishëm pasi komuniteti latin do të ketë ndikim në fushatën zgjedhore. Numri i latino-amerikanëve që do të kenë të drejtën e votës në 2020 është i konsiderueshëm. Megjithëse jam e re, kam parë njerëz të angazhuar më shumë në komunitet. Kjo i nxit njerëzit të votojnë dhe të punojnë për përmirësimin e komunitetit dhe mbar vendit. Angel Figueroa ishte portorikan i parë që u zgjodh në Këshillin Bashkiak në 2002. Tani ky sipërmarrës ka organizuar paradën dhe festivalin e parë portorikan. Ai vën në dukje rolin e rëndësishëm të këtij komuniteti në zgjedhjet presidenciale. Zgjedhjet e vitit 2020 janë kyçe në përgjigjet e urrëties dhe retorikës që dëgjojmë. Mendoj se ka ardhur koha që së bashku të përcjellim një mesazh partive politike. Disa hispanik fajsojnë presidentin Donald Trump për retorik përçarëse. Megjithatë, 30% e tyre votuan për zotin Trump në 2016. Ai vazhdon të ketë përkrahas në Riding, ndërta Nancy Rodriguez dhe Junior Cruz Morales. E mbështes sepse kanë parë që janë hapur mundësi të reja për latinot dhe sepse ai është më i përqendruar te komuniteti latin. Ashtu mendoj dhe unë. Votuan për zotin Trump. Ai po bën punë të mirë. Nuk e di nëse do të arrijë të fitojë një mandat tjetër, por do të më pëlqente të fitonte. Zoti Trump fitoi në Pensilvani me një diferencë më të ulët se 1%. Demokratët shprehen të bindur se do të marrin mbështetjen e votuesve latino në këtë komunitet për kandidatin e tyre në 2020. Ata thonë se Pensilvania do të jetë një ndër shtetet që do t'ia bëjë të pamundur një mandat të dytë presidentit Trump. Këshillit e drejtave të njeriut i Kombeve të Bashkuara ra dakord sot për kryerjen e një misioni faktëmbledhës ndërkombëtar për të dokumentuar shkeljet në Venezuelë përfshi torturat dhe mira ekzekutime. Ambasadori i Venezuelës Jorgo Valero hodhi poshtë atë që i quajti rezolutar miqësore përgatitur nga Argentina, Brazili, Kili, Kolumbia dhe Peruja, vendet të cilat kanë pritur me miliona refugjat venezuelian si pjesë e një fushate të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara. Në rezolut shprehet shqetësimi i madh për të paktën 6.000 vrasje rezultati një operacioni sigurie në Republikën e Bolivariane të Venezuelës që nga janari 2018 dhe sipas informacionit të analizuar shumë nga këto vrasje mund të përbëjnë ekzekutime pa gjyq. Udhëheqësi venezuelian Nicolás Maduro vizitoi Rusinë dhe u largua pa nënshkruar asnjë marrëveshje të rëndësishme dhe pa bërë ndonjë njoftim. Megjithatë, vëzhguesit thonë se vizita pati një synim shumë të qartë, marrjen e mbështetjes së dukshme të Kremlinit si kundërpeshë ndaj kërkesave ndërkombëtare për largimin e Maduros. Nicolás Maduro takohet me Vladimir Putinin, presidentin e Rusisë, vendi që së bashku me Kinën janë aleatët e mëdhenj të udhëheqësit venezuelian. Takimi ndihmoi në zbutjen e goditjes së sanksioneve të reja kundër zyrtarëve të qeverisë Maduro, qeveri e cila është mbështetur nga zoti Putin përgjatë gjithë krizës. E dini se Rusia mbështet vazhdimisht të gjitha autoritetet legjitime, përfshirë institucionet presidenciale dhe parlamentare. Rusia ka investime domethënëse në Venezuelë dhe është ndër kreditorët kryesorë të vendit. Zoti Maduro bëri thirrje për më shumë investime. Janë disa fusha që po hapen, si ushqimet, kujdesi shëndetësor, energjia dhe shumë të tjera. Analistët politikë rusë thonë se vizita pati qëllim të tregojë se Venezuela mund të mbështetet ende tek mbështetja e Kremlinit dhe se çështjet ekonomike ishin më pak të rëndësishme.
Я не думаю, что нам нужно объяснять эту встречу. Nuk mendoj se takimi u përshkua nga çështjet ekonomike. Aktualisht është shumë e komplikuar të investohet në ekonominë venezuelane. Pikë së pari, pala venezuelane nuk do të jetë në gjendje të garantojë investimet tona. Së dyti, në rrethanat e sanksione ekonomike është shumë i komplikuar zbatimi i marrëveshjeve që mund të nënshkruhen. Очень сложно реализовать. Në klimën e tensionuar aktuale mes Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë, qëllimi i vizitës ishte i qartë, thonë analistët. Наверное, можем говорить, что правительство Мадуро Qeverit Maduro dhe Chavez kanë qenë aleat politik domethënës. Ata e mbështetën Rusinë për çështje shumë të komplikuara ndërkombëtare, si njohja e Osetisë Jugore dhe Abkazisë, apo kriza e Krimes. Në këtë kuptim, Venezuela është një aleat i rëndësishëm politik për Rusinë. Венесуэла важна и с точки зрения политического. Analistët thonë se vizita e Maduros në Rusi ka pak gjasa të përmirësojë kushtet ekonomike për njerëzit në Venezuelë, por vizita u tregoi kundërshtarëve të brendshëm dhe Shtetet e Bashkuara se ai ka ende miqësinë e fuqishme të Kremlinit. Çdo 2 vjet, ligjvënësit demokrat dhe republikan bashkohen në fushën e futbollit për një ndeshje bamirësie. Ligjvënësit luajnë kundër ekipit policisë që ruan kongresin, është pikërisht një nga ato rastet kur politika qëndron jashtë fushës. Këtë ditë dallimet politike lihen më njanë. Një herë në 2 vjet, ligjvënësit amerikan bashkohen në fushë futbolli për ndeshje bamirësie kundër ekipit të policisë së Kapitolit. Jemi këtu për fitore, por do të zbavitem cili do të shoftë rezultati. Përballja e këtij viti ndodh pak orë pasi kryetaria e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi njoftoi se demokratët do të fillojnë procedurat për shkarkimin e presidentit amerikan Donald Trump. Ky aktivitet humanitar filloi në vitin 2005 kur ekipi i ligjvënësve Mean Machine dhe ekipi i policëve The Guards garuan në mbështetje të familjeve të 2 policëve të vrarë. Veç ligjvënësve aktual, edhe legjislatura e kaluar mori pjesë në lojë bashkë me lojtarë të tjerë profesionistë. Ekipi i Kongresit nuk ka fituar që nga viti 2009 dhe ekipi i policëve dëshiron ta ruajë epërsinë. Është ndeshja ime e dytë, jam mësuar me të, por është lojë që kërkon angazhim. Mblidhen shuma të konsiderueshme për kauzat që ja vlejnë për fondet e policisë, ushtrisë dhe ngjarja vazhdon të zgjerohet. Në fund të pjesës së parë, Kongresi kryesonte 8-4 dhe atmosfera pozitive nuk u dëmtua as në një ditë të trazuar politike. U zhgënjeva nga ajo që ndodhi sot, mendoj se ishte e gabuar, por në fund u bashkuam aty ku mundemi dhe te kaluam inatet sepse i duhemi vendit të punojmë së bashku. Demokrati Tom Malinowski, pavarësisht mbështetjes së idesë për shkarkimin e zotit Trump, theksoi nevojën që ligjvënësit të punojnë së bashku. Punuan bashkë 2 partitë dhe këto gjëra ndihmojnë sepse njohim më mirë njëri tjetrin, shoqërohemi. Është e vështirë të gjejmë gjuhë të përbashkët në fusha tjera. Puna në ekip solli fitoren e Kongresit me rezultat 14-4. Fondet e grumbulluara do t'i dorëzohen familjeve të policëve të vrarë në detyrë, fëmijëve të ushtarëve dhe atyre me të ardhurat të pamjaftueshme. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Natën e mirë.